mua tashmë në studio është zoti Kastriot Islami, ish ministri i Jashtëm, politikan, ka një mënyra për të prezantuar zoti Islami. Mirë se rivini në Kastriot. Faleminderit për ftesën. Ditët e fundit është diskutuar dua ndalem pak, është përmendur për një kohë shumë gjatë politika, ish ministri brendshëm. Ditët e fundit ndërkohë ka pasur debatet shumëta për çështjen e Edmond Begos, nuk ka qenë rasti vetëm ai kur vazhdimisht është akuzuar për lidhje me qeverinë apo me figura të rëndësishme të rilindjes, le të themi. Çfarë ndodh? Pra edhe ky rast nuk duhet marrë i shkëputur nga rastet e tjera, nuk duhet marrë në analizë që është arrest shtëpie apo arrest me burg. Kjo është e parëndësishme. Thelbi i gjithë kësaj historie është që qeverisja Rama është e lidhur ngushtë me individet me rekorde kriminale, me familjet mafioze, me klanet mafioze, dhe ky tani është një fakt. Çdo ditë dalin fakte të reja ose përsëriten fakte nga faktet e vjetra, dhe një nga këto është dhe kjo që ka dalë sot. Pra, dhe një nga personazhet që ka qenë i lidhur ngushtë pikërisht me klanet mafioze nëpërmjet ministrit brendshëm, pra Rama është lidhur nëpërmjet ministrit brendshëm dhe me këto klane mafioze, tregon që kjo qeveri ka një nga shtyllat e saj kryesore të qeverisjes, pra rilindja. Unë ka prej 10 vjetësh që bëj një analizë, ka 3 shtylla ku mbështetet. Një nga shtyllat është dhe kjo e oligarkëve dhe individëve me rekorde kriminale, apo trafikantëve, apo familjeve mafioze. Këto gjithmonë më shumë, duke qenë se Rama po shikon se po i rrëshet terreni, po mundohet t'i aktivizojë dhe t'i mbajë pranë, sepse mendon që këto do të krijojë një terror në publik, do të akoma më shumë do krijojnë idenë që kjo situatë është e pamundur të ndryshojë, dhe shikojmë çdo ditë të dalin fakte të reja. Madje, siç është ky rasti i fundit i zotit Balla, tregon dhe një arrogancë që është njëkohësisht dhe frikë nga ana tjetër, që ata nuk e çajnë më kokën fare për lidhjet që kanë dhe thonë që po jemi lidhur. Domethënë, të ndodhte kjo me një grup politikanësh deri në vitin 2000, Partinë Socialiste, ku ishin të gjithë profesorë me tituj dhe grada të mbaruara në perëndim, të shtroi problemi që Recep Mejdani apo dikush tjetër ishte i lidhur me kriminal, domethënë ajo do bënte një bujë shumë të madhe. Tani nuk bën më bujë, domethënë ne shikojmë që lidhjet e Ramës me kriminal, domethënë kanë filluar dhe janë të përditshme, dhe ato, si thuaç, janë bërë pjesë e fotografisë dhe imazhit të kësaj qeverie. Nuk është vetëm çështja e kriminalëve dhe oligarkëve, pa njerëzve me pasuritë të dyshimta. Ka dhe 2 shtylla tjera që mbështetet e gjithë qeverisja e Ramës. Unë e kam përshkruar në mënyrë konsekuente gjatë gjithë kohës, pa hequr dorë nga kjo, por kam evidentuar kohët e fundit pikërisht këtë element që është një nga elementet kryesorë që Rama po mundohet ta theksojë dhe ta vëjë në dukje dhe ta përdorë më shumë se sa tjerët. Kjo komponente ka ndodhur në Parlamentin Shqiptar. Shqipëria është i vetmi vend në Europë që ka bërë dekriminalizimin, pra që Parlamenti Evropian, pra deputetët e gjithë vendeve të BE-s e dinë që në Shqipëri ka deputet me rekorde kriminale dhe janë detyruar të vënë një nga kushtet e dekriminalizimit, pra nuk ka asnjë shtet tjetër demokratik në Europë që të ketë një veprimtari të tillë nëpërmjet një ligji dekriminalizimit. Natyrisht ka dhe shumë raporte të fundit që flasin por si thua segmentet të ndryshme brenda kësaj komponente, siç janë oligarkët, pra njerëzit me pasuri të dyshimta, të cilët nuk janë vetëm në Parlamentin Shqiptar. Në Parlamentin Shqiptar kanë qenë më të dukshmit, ato janë dhe në pikat kyçe të administratës, dhe tani ka filluar të evidentohen edhe në lidhjet që kanë me këtë qeveri nëpërmjet koncesioneve, nëpërmjet tenderave, kështu me radhë. Dhe ka arritur në një situatë të tillë që shpesh shumë veta, unë bisedoj me shumë njerëz, shtrojnë problemin që është Rama peng i kësaj komponente, pra oligarkëve dhe kriminalëve, trafikantëve, klaneve mafioze. Të kthyer në sistem? Po, në sistem. Është i vetmi Rama që ka kthyer në sistem, pra është Rama peng i këtyre, e kanë marrë këta peng, apo Rama i drejton dhe i kontrollon këta. Dhe prandaj unë mendoj që kjo është një lidhje e dyanshme, është një lidhje shumë e fuqishme midis dy anëve, e cila domethënë është vështirë të dallosh deri ku e kontrollojnë këta Ramën dhe detyrojnë të kryejë veprime shpeshherë për ta mbajtur në pushtet, të cilat janë veprime që evidentohen dhe nga shërbimet e huaja inteligjente,
apo është Rama që i drejton këta për të blerë votat apo për të kërcënuar votuesit. Kështu që ky është problemi më i madh që ka vendi tani. Natyrisht kjo në pamje të parë mund të duket e parëndësishme për një qytetar të thjeshtë, do thonin që për çfarë duan ne këto gjëra, ne kemi problemi që po mësohen pa dashur të ndërpres. Mësohet gjithë opinionin me këtë. Shpesh herë kur ngrihet ky problem politikisht nga kundërshtarët e opozitës, thonë po nuk është ky problemi jonë, ne kemi hall, se s'kemi bukë, s'kemi kështu. Natyrisht e gjitha kjo ka një ndikim direkt dhe shumë të madh pikërisht e barfëria e shqiptarëve, sepse gjithë buxheti praktikisht ka shkuar dhe në duart e këtij grupimi. Pra koncesionet, pasuria, tendrat, po të shkohet për shembull në rrethet të ndryshme, ka një individ vendor që mund të jetë ose një me rekorde kriminale ose një biznesmen gjoja që është i fuqishëm po që ka pasuri, dhe për të futur në punë duhet kalosh nga ai, nuk kalon më nga Partia Socialiste e kështu me radhë. Kështu që kjo ka krijuar një mungesë totale shprese tek shqiptarët se situata mund, por shpesh nuk e lidhin në mënyrë indirekte. Lidhja është totalisht e qartë. Pra gjithçka që ndodh në familjen e secilit, pra gjithçka që nuk shkon mirë, gjithçka që lidhet me varfërinë, me papunësinë, me mungesën e pensionit, me pensionet e ulta e kështu me radhë, kjo vjen pikërisht nga zhvillimi i kësaj komponente në mënyrë të organizuar nga Rama dhe që nuk ka ndodhur asnjëherë në këto 28 vjet. Kush e zgjidh këtë? Apo bën rolin e duhur alternativa tjetër në këtë rast që është opozita? Unë kam një eksperiencë, kam qenë në Gjeorgji, kam qenë raporteri i Gjeorgjisë. Pak a shumë ka qenë kjo situatë gjatë atyre 5 vjetëve që ne shkruanim raportin. Mirë po, këta individ që marrin peng vendin, le të themi, dhe sillen në mënyrë autoritare, kanë lidhje me kriminalët, kanë lidhje me oligarkët, marrin njerëz të paaftë, vendosin manekin që domethënë janë kukulla që nuk kanë asnjë lloj formimi, arrogancë, që kanë një media që sapo del një kundërshtar e sulmojnë në mënyrë shumë të ashpër. Kjo është një filozofi e një drejtuesi që ka të gjitha këto parametra. Ky bën dy gjëra. E para zhduk alternativën brenda partisë ose brenda rilindjes për të thënë që po iku ky çfarë do bëhet hataja, ne s'kemi njëri tjetër dhe ata mblidhen rreth tij dhe mundohet të mbledhin rreth tij dhe mundohet të atakojë, të sulmojë dhe alternativën jashtë. Dhe alternativën jashtë ose e dobëson nëpërmjet veprimeve të tij ose e kompromenton. Dhe për të thënë vërtetën, jemi në një situatë dhe shqiptarët prandaj legohen, nuk kanë më shpresë. Nuk kanë më shpresë sepse nuk shikojnë zgjidhje. Pra janë të mërzitur në ekstrem me këtë lloj qeverisje. Janë ndërsuar të dyja hallkat në Shqipëri? Pra Rama vet, dhe kjo ndodh në çdo lloj sistemi autoritar, të korruptuar, oligarkik e kështu me radhë. Rama ka vepruar edhe në këtë drejtim. Ka vepruar edhe në drejtim pra për të dobësuar, për të rrudhur dhe për të kompromentuar aq sa ka mundësi elementët e opozitës. Ai sa herë që shikon një kundërshtar ose një opozitar që del, ose i shkon mendja ta sulmoj ashpërsisht, dhe nëse ai përkulet e ka fituar betejën, por nëse s'përkulet mundohet ta kompromentoj. Pra ti çojë një njerëz dhe ti thotë çfarë do, ç'a halli ke, do ndonjë licencë, do ndonjë kështu, i gjen lidhjet e kështu me radhë, ose e gërmojnë, pastaj ka një media, domethënë të fake news, ka një media që i gërmon, i gjen lidhjet e gruas, fëmijëve, kushurive e kështu me radhë për ta friksuar, për ta mërzitur. Dhe po ta shikojmë me vëmendje, kanë ngelur shumë pak veta që vazhdojnë luftën me vendosmëri, të cilët ai mundohet ti denigroj, ti sulmoj, ti dobësoj e kështu me radhë, duke krijuar idenë që ja këta janë ekstremistë, këta nuk janë ata që ju duhet i shkoni nga mbrapa. Kështu që në këtë kuptim mendoj që ka vend për një organizim të mendimit dhe veprimit opozitar dhe kundërshtar, duke bërë një analizë të qartë pikërisht të kësaj që ndodh në Shqipëri dhe duke e lidhur këtë me hallet e njerëzve. Sepse njerëzit shpeshherë, unë i dëgjoj edhe në mëngjes që marrin nëpër telefonata, njerëzit thonë, "Ore, po le ç'na duhet ne filan kriminal, po ç'na duhet ne filan oligark, po ç'na duhet ne filan tender, po ç'na duhet ne filan koncesion, ne s'kemi bukë në shtëpi ose në zonën ku jam unë s'kemi këtë problem." Po ai harron se gjithçka që ai thotë është e lidhur pikërisht me këtë lloj qeverisje. Sepse vetëm një qeverisje demokratike mund të zgjidhë problemet
që ai ngre. Dhe një qeverisje demokratike do thotë një qeverisje që nuk është as autoritare, as oligarkike, as e lidhur me kriminalët, as e lidhur me paftët. Parlamentin shqiptar, i cili ka krijuar një imazh, domethënë është për ta rrutur, ndërkohë që në 91-shin, që ishte fillimi i demokracisë dhe Partia Socialiste do transformohej nga Partia e Punës, kishte rreth 20 individ me formim perëndimor, me titull grada doktor, profesor e shumë radhë, të gjithë to me ardhin e Ramës 2015 janë eliminuar të gjithë, ose janë marginalizuar, ose një pjesë dhe janë vënë në gjumë, janë komprometuar, dhe janë zëvendësuar me njerëz me formim të dyshimt, pra që nuk kanë një formim universitar minimal, që kanë diploma falso, që kanë pasuri të palishme të vendosur në mënyrë të palishme nëpërmjet lidhjeve klienteliste, ose individ me rekorde kriminale të cilët gradualisht me ardhin e Ramës në pushtet në 2013 janë vendosur në pika kyçe të qeverisjes. Kanë ardhur fillimisht në parlament. Unë një nga arsyet që nuk ndjesha mirë në parlament ishte se në parlamentin shqiptar nuk ka më vlerë. Ti thuaj çfarë të duash, aty ti gjykohesh nga individ të paaft, nga individ pa diplom, nga individ me rekorde kriminale, nga njerëz të pasur që kanë mendjen vetëm të marrin një tëndër dhe as duan të dish se çfarë ti i thua për interesin publik, për strategji e kështu me radhë, dhe nuk ka debate as në komisione, as në seancë plenare, as gjë. Domethënë praktikisht ai parlament në sytë e publikut, dhe prandaj dhe publiku ndjehet keq. Dhe prandaj thash që mendimi dhe veprimi opozitar duhet në mënyrë urgjente të ndërtojë një strategji të qartë, por mbi të gjitha të bëjë dhe një organizim shumë të mirë, ku të shkojë në mënyrë kapilare te çdo individ dhe të shpjegojë pikërisht cila është arsyeja e kësaj dhe cilat janë lidhjet direkte me këtë lloj regjimi. Dhe unë kam shpresë që këtu gjërat do të fillojnë të ndryshojnë, jo se jam optimist shumë në mënyrë të kotë, por nga të gjitha elementet që Rama është munduar t'i bëjë në kontroll, sepse të themi të vërtetën, nga pikpamja e brendshme ai ka eliminuar dhe opozitën e brendshme, pra edhe alternativën e brendshme, edhe kundërshtarët e brendshme ka eliminuar të gjithë, edhe ka dobësuar dhe opozitën e jashtme, ka komprometuar dhe një pjesë kishte komprometuar më saktë dhe një pjesë të përfaqësuesve të vendeve të ndryshme, qoftë në Tiranë, qoftë në Bruksel, por tani konfiguracioni politik ndërkombëtar ka ndryshuar, nuk është më në favorin e tij. Ndryshimi sidomos në Washington është një ndryshim i ri, aq më tepër që ky për fatin e mirë të shqiptarëve, po e them në thonjza, edhe e ka atakuar dhe këtë administratë, presidentin Trump duke quajtur turpi i njerëzimit dhe i ka bërë thirrje amerikanëve të mos votojnë, pikërisht për të rritur fuqinë e tij tek ata që e kanë mbështetur. Dhe tani praktikisht ai po ndjehet i rrezikuar, po ndjehet shumë i rrezikuar sepse nuk ka më atë lloj mbështetje dhe atë lloj përgjigje pikërisht në këto, sidomos në Washington, por edhe në vende të tjera siç është Gjermania. Për shembull, ai për të shmangur të gjithë kësaj është futur dhe në atë që quhet strofka e fundit e maskarembe që merren me shitjen e Shqipërisë, me çështjen e diskutimit të shkëmbimit të territoreve. Dhe aty ka marrë një shuplak shumë të rëndë nga zonja Merkel. Shuplak e cila nisi natyrisht me mosdhënien e statusit hapjes së negociatave, ku edhe një herë tjetër vendet e rëndësishme siç është Gjermania, Franca apo disa vende tjera, natyrisht nuk shkuan sy mbyllur me raportin e përgatitur nga Brukseli, nga zonja Mogherini e tjerë, ku thonin që Shqipëria ka bërë reforma fantastike, ka pasur një sukses të arritjet të konsiderueshme dhe prandaj duhet në mënyrë të menjëhershme të hapen, dhe Rama e përdorte se si një kartë duke thënë që çfarë keni ja institucioni më rëndësishëm që është Komisioni Evropian, më ka vënë notën 10, jam një djalë i mirë, kam punuar mirë, çka keni, pse, dhe mundohet të stigmatizonte negativisht opozitën. Ndërkohë që doli Merkel, doli Macron, dolën të tjerë dhe i thanë, jo, nuk është kështu, siç thua ti, sepse nga të dhënat që kemi ne, e vërteta është komplet ndryshe. Dhe nuk mund të shkosh larg me komprometimin që ka bërë. Natyrisht ata duke ruajtur komisionin, duke mos dashur të japin një shuplak direkt, po në indirekt i ka dhënë një shuplak raportit të përgatitur nga Komisioni Evropian, i thanë që jo, ti nuk i ke plotësuar kushtet dhe kanë lënë një gjë, domethënë, evazive, e cila do të diskutohet në fundin e vitit tjetër, do të diskutohet nëse do ketë një mundësi për të vazhduar më tetje ky lloj. Dhe unë kam përshtypjen që me këtë lloj qeverisje, nëse do jetë kjo qeverisje, ata i kanë të gjithë informacionet dhe prandaj kanë bërë dhe atë shkrimin para 2 ditësh që me sa duket po vjen koha që ai informacion
Këtu do ndalem, zot Islami, pa ju ndërprerë në këtë linjë. A pritet përgjatë vjeshtës që të hapen një sër çështjesh të lëna pezus, po them të mbyllura deri tani, sikundër është edhe llogaria offshore? Rama duhet e di vetë shumë mirë dhe ndjet, po ta shikosh me vëmendje, është fshehur, ka mbyllur komunikimin Facebook me qytetarët e tjerë, do ndjet i presuar në maksimum. Pavarësisht se mundohet të bëj teatra, dhe një nga teatrat do jetë ai që Gjoja do ndryshojë ekipin me vajza me gjëra, që nuk është ky problemi. Pra nuk është problemi që një fytyrë e shëmtuar të makjohet dhe të paraqitet bukur ditën e martesës. Nuk është ky. Problemi është që vendet e rëndësishme dhe shërbime inteligjente e kanë shumë të qartë që lidhet e Ramës me kriminalët, me trafikantët, me klanet mafioze, por mbi të gjitha dhe pasurimin e tij të paligjshëm nëpërmjet tendrave, nëpërmjet koncesioneve e kështu me radhë. Imagjino që ky mesazh, ky indikacion i është dhënë Ramës në vitin 2015, 2 vjet pas kishte ardhur pushtet dhe ku kishte mbështetjen totale nga Amerika, ku zyra e OSBE-s në Tiranë, dha lajmin që Rama zotëron një llogari bankare, ishte hera e parë dhe e vetme në të gjithë vendet lindore të Europës, që kryeministri i një vendi ka një llogari offshore me 200 milionë euro të fshehur në emër të vllajt vet. Kjo gjë ishte një mesazh sepse Rama po mundohej të shpëtonte lidhur me si thua qëndrimin e tij ndaj reformës në drejtësi. Edhe e mori mesazhin. Bëu pjesë e reformës, se ndryshe mundet të marrësh goditjen që në fillim. Dhe aty Rama u bë pjesë e reformës duke munduar të stigmatizojë kundërshtarët, duke pasur kryesisht parasysh LSI-n dhe PS, duke thënë që unë jam pro, një teatr i vërtet, sepse ata që e mbështeten në këtë gjë, dhe ky nuk është konkluzioni im, ky është konkluzioni i 6 senatorëve e kongresmenëve amerikanë dhe një organizate të mbikëqyrjes Judicial Watch, që thotë që në Shqipëri janë harxuar paratë e taksapaguesve shqiptar që Rama të ndihmohet për të vendosur nën kontroll sistemin e drejtësisë. Pra ai është thënë që bëu pjesë e lojës se do të ndihmojnë që të vendosin në kontroll. Dhe ky gjatë gjithë kohës këtë lojë ka bërë. Është munduar të stigmatizojë dhe të atakojë kundërshtarët, kryesisht PD-n dhe LSI-n, ose në mënyrë më të qartë Berishën dhe Metën, dhe ndërkohë të krijojë idenë se ky është pro reformës, po ndërkohë ka vepruar me ndihmën edhe të disa personazheve që janë marrë me reformën e drejtësisë në Shqipëri për të vënë në kontroll drejtësinë. Mirë, tani ka ardhur fundi, reforma është bllokuar praktikisht, ka ardhur fundi dhe gjithçka ka ndryshuar në Washington, dhe me sa duket i ka ardhur rasti të përgjigjet pikërisht atij indikacionit parë. Dhe unë besoj që ditët, javët, maksimumi muajt në këtë vjesht dhe deri në fund vitit do të jenë të tmerrshme për Ramën, në kuptimin që atij do t'i tregohen llogaritë offshore që ka, jo vetëm atij, por shumë vetave të tjerë, do t'i tregohen lidhjet me kriminalët, do t'i tregohet aktiviteti që ka pasur ky në trafikun e drogës dhe në kultivimin dhe trafikun e marijuanës, si kështu me radhë, pra gjithçka që është thënë në Shqipëri, e cila shpeshherë vërtetohet, shpeshherë del në pa edhe nga ndërkombëtarët, tani do bëhet në mënyrë të organizuar. Për këtë jam i bindur, sepse nuk mund të lejohet Shqipëria po rrëshqet nga pikpamja ekonomike në një drejtim komplet të rrezikshëm. Shqipëria mundet të përfundojë shumë më keq se sa Greqia, për sa i përket, pavarësisht se raportet e FMN-s dhe mundohet të flasim për rritje ekonomike, kaq përqind. Se ky është problemi. Ka kontradikta vazhdimisht në kuadrin e kësaj gjë. Nuk ka mundësi një lloj qeverisje e tillë të krijojë një ekonomi të mirë, sepse do binte sistemi demokratik. Atëherë që nga një sistem tjetër, ku vika një njerëz që kontrolloka gjithçka, që bleka gjithçka, që ndërtoka klientel, që bën nga gjithë koncesionet vet, që paska gjithë kriminalet rreth dhe ky mund ta çotë vendin, mund ta zhvilloka vendin, mund ta bënda vendin të lulëzuar. Nuk ka mundësi. Kjo nuk ka mundësi dhe kjo nuk është e vërtetë. Dhe dal nga dal kjo gjë do evidentohet, shqiptarët e ndjejnë, po ai me median që ka mundohet t'i hedhë hi syve për t'i thënë që jo, gjendja është e mirë. Ja ku kemi raportin e Komisionit Evropian, ishte shumë i mirë, çfarë keni? Kemi raportin e FMN-s, ja rritja ekonomike etj. Pa është një situatë iluzore totalisht për t'i mbajtur shqiptarët në gënjeshtra dhe në mashtrim. Por unë besoj që ditët, javët dhe maksimumi muajt e këtij viti deri në fund do jenë tmerrsisht të vështira për Ramën dhe qeverisjen. Dhe ajo tentativa për të shpëtuar nëpërmjet makjazhe është një tentativë që ai e kupton vetë që nuk ka për dalë, do mundohet ta bëjë dhe ato akrobaci, por nuk ma pret mendja se do bile unë
kam mendimin që ai po tenton ta bëjë këtë akrobaci, po e ndjen që nuk ja blen dhe nuk do ta bëjë bilete. Ai ka frikë ta bëjë këtë, se e di që nuk do i sjellë, mund i sjellë bilete dhe probleme, se mund i dalin ca veta kundër. Dhe thotë se sa të prishim me këta më mirë, po iki bashkë me këta. Po ka dhe një tentativë tjetër, ajo për një bashkëpunim të mundshëm që prej shtatorit me opozitën është hedhur si tezë përpara nisjes pushimeve nga zoti Rama. Pse i duhet Ramës e kuptojmë, por do t'i duhet opozitës që ta llogariste një lëvizje të tillë? Unë mendoj që opozita është përgjigjur dhe nuk mendoj se është momenti që opozita duhet t'i japi elementin e shpëtimit Ramës. Rama është në fundin e tij, është në grahmat e fundit dhe Rama duhet zbuluar dhe duhet nxjerr ashtu siç është e vërteta, sepse shumë shpejt Rama do marri atë lloj dënimi ose ndëshkimi të merituar. Do ishte gabim fatal për opozitën në qoftë se, po unë nuk e kam parë, domethënë opozita shprehur që ne nuk bashkëpunojmë me Ramën. Kemi mësuar në këtë vend zoti Islami, se kemi edhe kurrë edhe mbrapa pastaj të përfunduar. E di, po unë po them çfarë është ndër tani dhe nuk e besoj që të bëhet, sepse kjo do nxirrte jo vetëm dështim në Ramës, po do nxirrte edhe komprometim në opozitës, nëse kjo gjë do ndodhte. Nuk ka hapësirë për të bashkëpunuar me Ramën. Për çfarë do bashkëpunohet me Ramën? Do bashkëpunohet me kriminalët që dalin çdo ditë, do dalin me deputetët që deklarojnë lidhet me kriminalët dhe thonë që çaj kam mik familje, me ata që kanë lloj-lloj biznesesh dhe parash të pista që po mundohen të pastrojnë nëpërmjet lidhjeve me oligarkët apo me klanet mafioze. Sepse në këtë sistem kanë dalë jo pak lidhjet përbashkëta në fakt edhe me opozitën. Unë mendoj që në qoftë se kjo lloj fortune do të vi në këto ditë, në këto javë, në këto muaj, kjo do përfshi në mënyrë transversale të gjitha lidhjet. Pra nuk do jetë çështje që do bëhet kundër Edi Ramës dhe kundër PS-s, kundër rilindjes dhe pro tjetër. Jo, absolutisht. Kjo do jetë transversale. Pra, unë me sa kuptoj dhe ndjej dhe nga takimet që kam, më thonë që ata duhen një herë për gjithmonë të pastrojnë këtë vend nga një klasë politike e korruptuar, e lidhur me krimin, e pa aftë dhe le të themi mashtruese dhe sharlatane për publikun. Dhe kam përshtypjen, po vjen momenti kur vendi do të marrë pikërisht këtë rrugë, duket një çik shumë optimiste, por nga bisedat që bëj unë më mbushin mendjen që Shqipëria nuk mund të vazhdojë në këtë rrugë, sepse është në një situatë, domethënë, katastrofike dhe shumë të rrezikshme që mund të rrshqasi pastaj në një drejtim që është pa kthim. Zoti Islami, Shqipëria në fakt është përmendur edhe sot në një shkrim të Washington Times pikërisht për këto lidhje dhe strategjitë që përdoren edhe nga diplomatët e akredituar. Do doja fillimisht të ndiqnim materialin që ka të bëjë pikërisht me këtë shkrim dhe rikthehemi në studio, ndalemi te kjo pikë. Gazeta amerikane Washington Times ka publikuar një opinion lidhur me rolin e ambasadorit të larguar amerikan në Shqipëri, Donald Lu. Diplomatët e SBA-s në Shqipëri, antibesnik të Trump, shkruan gazeta, ndërsa thekson se departamenti amerikan në Shqipëri është infektuar nga Soros. Duket se anti-Trumpët të majtët, të emëruarit e Obamës në departamentin e shtetit janë akoma aktiv në Shqipëri, duke njollosur me hundët e tyre presidentin amerikan, pasi ata punojnë dhe raportojnë me kënaqësi atje, ku nuk duhet, edhe pse ata janë në një detyrë administrative jashtë shtetit për llogaritë të qeverisë amerikane, thuhet më tej në shkrim. Ktu përmendet edhe emri Leila Mojsit, kreu i përkohshëm i ambasadës, ku postimi i saj i fundit në Twitter vë në dukje agjendën ndjallëzore për të kapërcyer shefin e saj. Ajo i bëri ripost një postimi të ish kreu të FBI-s, i shkarkuar në mënyrë të turpshme, i cili kishte shfryrë ndaj presidentit Trump. A mund të imagjinoni kreun e ambasadës amerikane në një vend të huaj që në mënyrë aktive minon agjendën e presidentit të Shteteve të Bashkuara? E dim në fakt që të gjithë politikanët shqiptare kanë parë këtë postim. Si mendoni se do t'i trajtojnë ata deklaratat e politikës së jashtme nga shtëpia e bardhë, nëse ambasada e tyre nuk do t'i zbatoj kurrë ato dhe madje do të nënvlerësoj çdo iniciativë të ardhshme presidenciale në Shqipëri, theksohet në artikull. Shqipëria, vend antar i NATO-s, po kthehet në një vend strategjik, duke qenë se kohët e fundit marrëdhëniet midis Turqisë dhe SBA-s po vijnë në dyshim. Qeveria aktuale është e zhytur në trafikimin e drogës dhe në krim, dhe e majta në SBA ende mbështet, madje duke mbyllur një sy ndaj sjelljes së palishme të kësaj qeverie. Qasja e punojësve të pabes në ambasadën e SBA-s në Tiranë është një problem i madh, e mbyll shkrimin e saj Washington Times.
Pra, Zoti Islami, a mund të jetë një rastësi, një shkrim I tillë, një shkrim I radhës I kaluar? Për të qenë sinqert, nuk do ishte normale një person si unë që ka qenë dhe ministri I jashtëm të futem në këtë debat të brendshëm të Shtetet Bashkuara të Amerikës, por gjatë kohëve të fundit ka pasur, sidomos mbas zgjedhjes presidenti Trump në krye të presidencës SBA-s, ka pasur, si thua, një betej mes tij dhe grupimit të tij dhe kundërshtarëve të tij. Kundërshtarët e tij e akuzojnë për lidhje me Rusinë dhe për implikim të Rusisë në fitoren e zgjedhjeve, gjë që ka bërë dhe kandidatja Hillary Clinton e kështu me radhë. Ndërkohë që grupimi I tij dhe gjithë mekanizmat e tij janë munduar të përgjigjen në mënyrë simetrike dhe shpeshherë dhe asimetrike. Dhe në këtë kuptim ka pasur shumë shkrime gjatë kësaj kohe, ku evidentohet në mënyrë të veçantë roli jashtë Shteteve Bashkuara të Amerikës I George Sorosit. George Sorosi në Amerikë nuk është në një figurë shumë e fuqishme, është njëri nga miliarderët e Shtetet Bashkuara të Amerikës, por fuqia e tij është kryesisht në vendet e lindjes dhe këtë gjë e kanë bërë në disa raste edhe kongresmenët amerikanë dhe senatorët amerikanë dhe organizma siç është Judicial Watch, duke evidentuar, si thua, lidhjet e Sorosit me Departamentin e Shtetit, me FBI-n dhe me CIA-n dhe për të vepruar me lekët e taksapaguesve amerikanë në shtetet e lindje. Dhe për reformën djes në Shqipëri apo edhe për zgjedhjen e qeverisë. Judicial Watch ka bërë 2 raporte. Judicial Watch është një organizatë demokratike konservatore e djathtë, republikane, e cila është një kraj I djathtë I Trumpit, e cila bazuar në një letër të 6 kongresmenëve, fillimisht I adresoi Tillersonit, ish ministrit I jashtëm, ku I thoshte që shikoni se veprimi I ambasadës në Tiranë është I tillë dhe I ambasadorit I cili është emëruar në këtë kohë, dhe e akuzonin për 2 gjëra, që paratë e taksapaguesve amerikanë janë përdorur për të ndihmuar të majtën të vinë në pushtet dhe të pengojë të djathën të krye veprime në 2017 në zgjedhje, dhe e dyta kanë ndihmuar Edi Ramën të vendosë në kontroll drejtësinë. Këto ishin 2 akuzat që I bëshin në këtë. Tillersoni sigurisht që nuk bëri asnjë veprim kur erdhi Mike Pompeo, ministri I ri, kjo u ripërsërit, kjo shkresë dhe ka dalë dhe në Shqipëri në fillim të gushtit, me fjalë në fund korrikull dhe fillim të gushtit ka ridalë kjo dhe me sa duket këta e rimarin. Dhe ndërkohë ka pasur dhe shumë shkrime ku tregojnë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se në këto 20 vjetet e fundit, pra 3 herë nga 2 mandate, domethënë 2 nga këto, 2 të tretat e këtyre kanë qenë Clinton dhe Obama. Pra, ka qenë për një kohë shumë të gjatë në pushtet dhe administrata, si thua, edhe atje me sa duhet ka marrë ngjyrën e demokratëve. Dhe në një shkrim që pata lexuar unë, në Departamentin e Shtetit, rreth 75% e diplomatëve dhe funksionarëve të Departamentit të Shtetit ishin të lidhur me emrime nga Clintoni dhe Obama, pra ishin demokrat dhe natyrisht ata reflektonin edhe në kohën e një situash orientimi që jepej nga jashtë, reflektonin pikërisht qëndrimet e tyre. Me sa duket ky lloj mendimi që ekziston atje është reflektuar edhe në shkrimet ndryshme, por nuk më takon mua të futem të bëhem pjesë e këtij debati kush ka të drejtë dhe kush nuk ka të drejtë, por ky është një debat shumë I ashpër në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është hera parë që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë vendosur në një debat kaq të ashpër midis 2 bllokeve, sepse fitoria e Trumpit është një fitore, nuk është thjesht fitore e një kandidati për president, por është një fitore e një njeriu që është në luftë kundër establishmentit. Establishmenti është, domethënë, si thua, byroja politike e vjetër në kuptimin figurativ të fjalës në këtë vend dhe ai po e sulmon dhe po mundohet ta çmontojë, ndërkohë që ata janë ngumbulluar gjithë me media, me para e kështu me radhë. E qartë, ndalemi tashmë dhe tek debati, tek teza që kanë gjallur shumë debata, ajo për korrigjimin e kufive të Kosovës. Vijon, ky debat shumë thonë që është thjesht një çështje politike dhe nuk ka asgjë konkrete, por ndërkohë është përmendur sërish edhe emri I kryeministrit Rama, duke rikujtuar që kjo si tezë, ajo ndryshimi I kufive të Kosovës është hedhur në vitin 2016 gjatë takimit që ai ka pasur me liderët serbë. Si e cilësoni gjithë këtë? Kjo mund të rezultoj, sepse ka një kundërshtim shumë të madhe nga gjithë ata që janë marrë me ish Jugoslavinë, pra me Gjermaninë, me Austrinë, me gjithë faktorët europian, po edhe amerikan, pavarësisht se ka një administratë re, të gjithë ata që janë marrë me shumë kujdes për të stabilizuar zbërthimin dhe shpërthimin e ish Jugosllavisë në 7 shtete,
dhe me zi kanë gjetur zgjedhjen e Bosnjë Hercegovinës, zgjedhjen e Maqedonisë, zgjedhjen e Shqipërisë, e Kosovës, e kështu me radhë, ata gjithë kanë dalë kundër. Kanë dalë kundër sepse një nga parimet bazë që është bërë gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë e para shoqëri multietnike, pra shtete multietnike, e dyta nuk ka ndryshim kufive dhe nuk ka bashkim të asnjë shteti me një shtet tjetër. Këto kanë qenë parime bazë, i ka pëlqyer si ka pëlqyer bosnjakëve, shqiptarëve, kroatëve, shteteve respektive. Dhe këta kanë dalë të gjithë bashkë dhe në mënyrë veçantë ka dalë zonja Merkel në 2 takime që ka pas me 2 drejtues të vendeve të Malit Zi dhe të Bosnjës, ku i ka thënë që Gjermania është totalisht kundër kësaj ideje të shkëmbimit territorial, të ndryshimit kufive, sepse kjo mund të krijojë një efekt domino. Dhe këtë gjë, si thua, e kam planuar. Në fakt kjo është një strategji e vjetër e palës serbe. Pala serbe për dalë nga ky qorsokak ku është futur, sidomos mbas shpërthimit të Jugosllavisë dhe mbas marrjes së goditjeve që ka marrë gjatë gjithë kohës, sidomos regjimi i Miloševićit, ka menduar se si mund të dalë nga kjo. Dhe një nga mekanizmat për të dalë nga kjo ka qenë të ndërtojë projektin e Serbisë së Madhe, duke joshur të tjerat që edhe ata të bëjnë të njëjtën gjë, të bëhet Kroacia dhe kështu me radhë. Mirë po, fillimi i këtyre projekteve është shumë i rrezikshëm sepse ky mund të çojë në një konflikt. Hap precedent, pra. Hap precedent dhe mund të çojë në një konflikt. Pse? Ky nuk është një çështje midis ndryshimit, shkëmbimit, siç thot Thaçi, të disa territoreve mbi bazën e parimit demografik, pra ku është shumica është shqiptare do vi me këtë, kurse serbët thonë atje ku shumica është serbe, Mitrovica do kalojnë. Nuk është thjesht një marrëdhënie midis Thaçit dhe këtij, por është një marrëdhënie shumë më e gjerë se kaq. Në momentin që hapet ky diskutim, në lojë futen rreth 10 vende. Dhe prandaj dhe Rama në mënyrë diabolike për të bërë i rëndësishëm në këtë moment kur ndjen që po i vjen fundi, është futur në këtë lojë që në 2016. Por këtu unë besoj që ka pasur edhe një orientim edhe nga Soros. Pse? Sepse djali i tij kohët e fundit ka qenë një interlokutor midis Thaçit, Ramës dhe Vučić. Dhe gjithë ideja është që por Soros ka ngelur në errësirë, pra nuk ka dashur të dalë në pamje të parë, meqense pala serbe është munduar të krijojë idenë që ka biseduar me një segment të administratës së re Trump. Praktikisht ministri i Jashtëm, i cili ka qenë shumë aktiv, ka deklaruar në median serbe që ne kemi takuar dhëndrin e presidentit, zotin Jared Kushner, dhe na kanë thënë që nëse ju bini dakord, ne ju mbështesim. Mirë po, varet se çfarë i kanë prezantuar atje dhe varet se sa e kanë parasysh të gjithë skenarin e kësaj lëvizje. Sepse, edhe një herë tjetër përsëris, nëse do filloj ky debat në shtator, këtu do përfshihen e para pjesa serbe e Bosnjës, Republika Srpska, dhe do kërkoj me njëherë shkëputje, do përfshihet Republika Kroate e Bosnjës, e cila do kërkoj shkëputje, do përfshihen Maqedonia, shqiptarët e Shqipërisë, që do kërkojnë shkëputjen, do fillojnë midis Shqipërisë dhe Kosovës, gjë që kanë deklaruar Rama, do prishet kufiri. Tjetër, në këtë moment, bullgarët mundet të kenë një veprim të tyre, do futen kroatët në lojë, mund të futen dhe grekët në lojë, pra do futet dhe Turqia në lojë, pra ky bëhet një projekt me 10 lojtarë, shumë fragjil dhe më shumë i mundshëm për të shpërthyer. Po, dhe nuk bien dakord për ndarjen qoftë të një fshati. Kështu që prandaj dhe Gjermania dhe zonja Merkel dhe vendet e tjera të rëndësishme, por edhe teknik siç është Ishinger apo teknik tjerë që janë marrë me çështjen e Bosnjës apo me çështjen e Kosovës, kanë dalë kategorisht kundër. Po u hap kjo kuti Pandore, kjo nuk dihet se ku ndal. Çfarë interesi ka për tu hapur kjo kuti Pandore, Sorosin në këtë rast? Rama nuk po merr me Sorosin. Dakor, meqense e përmendëm thash. Rama Vučić ka një interes sepse pala serbe shpëton nga një pozicion i vështirë që kanë vendosur tani, kanë thënë o një Kosovën që të futesh në BE ose nuk ka zgjidhje tjetër. Dhe ai, domethënë, nëse bie dakord që Kosova të pranojë këtë Ballqan, e pranon një Kosovë të reduktuar, le të bëjë çfarë doj Kosova mbrapa, le të bëhet çfarë do me atë, mjafton që pala serbe shpëton nga ky lloj mgërçi ku është futur me fjalë. Dhe kurse Rama dhe Thaçi duan të shpëtojnë nga fundi i tyre i tmerrshëm që po i vjen. Pra, është ajo shprehje e famshme që të gjithë këta njerëzit fundin e kanë, domethënë, tek çështjet
e nacionalizmit, do më thënë, të kthehen në maskarajnë të nacionalizmit, që nuk duan t'ja din fare se çfarë mund ndodhi në Ballkan, se çfarë mund ndodhi në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni edhe në Malezi ku janë shqiptar, mjafton që ata të bëhen të rëndësishëm për të qëndruar në pushtet. Dhe ndoshta faza e parë mund të jetë kjo që për t'i thënë këtyre që ore na mbani ne në pushtet, se ndryshe ne mund ta hedhim rajonin dhe gjithë shqiptarët mund t'i hedhim në testimi për të thënë. Pra, domethënë maksimumi është, por lojën nuk e kanë ata në dorë, lojën e kanë serbët. Pra, në qoftë se Thaçi do shkojë në shtator dhe do hapi tezën, në këtë moment parimi i ndryshimit të kufive bazuar në kriterin demografik ka nisur. Dhe këtë do fillojnë ta kërkojnë të gjithë, do e kërkojë Bosnia, do e kërkojë Kroacia, do e kërkojë Maqedonia, do e kërkojë Malezi, do e kërkojnë gjithë. Dhe në momentin që kjo fillon, kjo nuk ndal më. Kështu që në këtë kuptim, Thaçi me ose pa vetdije, në mënyrë naive apo me dashje, për të bërë njëri faktor i rëndësishëm. Ai mund ta shesi nëse kjo stopohet nga Gjermania, që kjo ishte një lojë mediatike për testuar, ose është munduar ta shesi duke thënë që këtu nuk është thjesht, është korrigjim kufive, duke marrë vetëm pjesën shqiptare, po unë s'kam punë me Mitrovicën, unë se lej. Kjo është teatr. Si ka mundësi, domethënë kjo është edhe për një mendje minimale idiote. Si mundësi Kosova nuk Serbia ty të njeh kështu siç je, po do të njohë duke dhënë diçka më tepër. Plus kjo është hedhur poshtë nga serbët në anën tjetër. Pa, serbët kanë dalë kanë thënë jo, sepse serbët bëjnë politikën tjetër. Ne do shkojmë në takim me Thaçin, ne nuk do e lejmë Prishevën, po do kërkojmë Mitrovicën, se i kanë ndarë rolet. Ti do bësh të. Dhe në këtë lojë që janë ndarë rolet, natyrisht është futur në lojë dhe Rama, i cili ka pasur një marrëdhënie speciale me Vučićin, prandaj thashun dhe nëpërmjet Sorosit, i cili ka nxitur duke i thënë që ti duhet të marrësh imazhin e një figure që komunikon edhe me armiqtë e tu që janë serbët, dhe ndërkohë ka bindur dhe Thaçin që kjo është një gjë e mirë dhe duhet të futemi në këtë lojë sepse e para jemi të detyruar me fjalë nga ata që na mbështesin, dhe e dyta ne do dalim fituar sepse do t'i kërcënojmë që nëse nuk e bëjnë këtë gjë me ne, s'kan me cilë ta bënë dhe vendi rajoni mund të shpërthej. Kështu që ata janë futur një loje që besoj do mbyllet shpejt dhe ata do mundohet ta shesim që ishte lojë, domethënë ne e dinim kështu që koca u shqetësuat kaq shumë, ne e kishim për arsye politike ose mediatike, por nëse kjo do shkonte deri në fund dhe serbët do tentojnë ta çojnë deri në fund, do jetë shumë e rrezikshme. Po interesi rusët cili është? Rusët nuk janë shprehur akoma për këtë çështje, janë akoma të rusët besoj unë nuk janë të interesuar që mendoj, tani nuk mund të them, sepse nuk janë shprehur. Nuk janë interesuar që në këtë moment kur duan të vendosin, si thua, një farë ekuilibri të kufirit të tyre të zonës influencës, nuk janë të interesuar nga aspektin ekonomik, sepse politike kanë ato shtete që kanë, siç është Serbia ose vende tjera, nuk janë të interesuar të ketë një trazir në këtë vend, sepse kjo do ta shtynte, si thua, por nga ana tjetër mund të jetë vërtet që edhe nëse e shikojnë që nuk kanë mundësi për të futur, mundet edhe ti Vučić më duket se do shkojë në Mosë, do ta bisedojë edhe këtë, ndërkohë që ka thirrur edhe Putinin në Beograd për ta biseduar edhe këtë temë. Mendoj që rusët në këtë fazë të parë nuk do të ishin dakord, megjithëse mund të interesonte për të bërë simetrinë me Krimen e me kështu tjerat, ose për të hapur lojën në vende si Gjeorgjia apo Moldavia apo vende tjera, sepse edhe atje ka çështje shkëmbime territoresh dhe mund thonë që me që e bëti këtu e bëjmë edhe ne atje. Kështu që rusët edhe mund të jenë të interesuar, por edhe mund mos jenë të interesuar. Varet nga njëjtin qendrim si Gjermania apo jo. Po, mund të marrë edhe një qendrim që mund mos i, pra atyre mund t'i pëlqejë si model, po mund mos i pëlqejë sepse mund të destabilizohet shumë rajoni dhe mundet përfitimi që mund të ketë nuk është aq siç e mendoj. Kështu që është një çështje që besoj ata nuk e kanë vendosur dhe prandaj kanë heshtur. Po s'mund ta them se çfarë do të bëjnë. Zoti Islami, kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit.